Përshëndetje. Në menjësinë e kësaj jave do të fillojmë një kapitull të ri në lëndën e matematikës. Ky kapitull ka të bëjë me numrat kompleks, në fakt me trajta tjera të numrit kompleks në krahasim me ato që i kemi mësuar deri tash, në fakt në klasën e 10. Më konkretisht në këtë njësi do të trajtojmë trajtën trigonometrike të numrit kompleks. Atëherë, për të ardhur deri te trajta trigonometrike e numrit kompleks, do të shfrytëzojmë atë që dimë deri tash për numrin kompleks. Ne dimë që numrat kompleks janë të dhënë në formën x plus i y, ku x na paraqet pjesën reale, y na paraqet pjesën imagjinare, kurse i e dimë është njësia imagjinare që është e barabartë me ose është e përkufizuar se rënja katrore e numrit minus 1. Numrat kompleks jepen edhe në trajtja tjera, do më thonë jepen edhe në trajtë në këtë rast trigonometrike që e përmendëm, në mënyrë që veprimet me to të kryhen më thjesht dhe më përshtatshëm. Tërë për të arë deri të trajta trigonometrike e numrit kompleks, pronisemi nga trajta algebrike, do më thonë këtë trajtën që e njohim deri tash e quim trajta algebrike të numrit kompleks, do të nisëm nga trajta algebrike dhe nga paraqitja grafike e numrit të dhënë kompleks në trajtën algebrike. Tërë, na kujtohet që kur kemi paraqit grafikisht një numër kompleks në sistem koordinativ, kemi marrë një sistem koordinativ këndrejt në rrafsh dhe boshti horizontal, për neve ka qenë boshti, kemi thënë boshti real, kurse boshti vertikal ka qenë boshti imaginar, që do të shënojmë me i, y, kemi originën në sistemit koordinativ, dhe varsisht për pjesës reale dhe imaginare, pjesa reale dhe imaginare na kanë luajtur rolin e koordinatave, dhe kur kemi gjetur këto koordinata në sistem koordinativ, ne në fakt kemi gjetë edhe pozitën e numrit kompleks në rrafshin koordinativ. Atëherë, për deri sa pjesa reale numrit z është x, atëherë po supozojmë që këtu kemi dikon këtë koordinat, edhe gjatësia prej, thëmë përshënojmë me x, edhe y është koordinata në boshtin imaginar, po supozojmë që e kemi këtu, dikon y, kur tërheqim, në fakt, vijat paralele me boshtet koordinative, pikë prerjet e tyre do të na japin pozitën e numrit z në rrafshin koordinativ. Tere, këtu kemi numrin kompleks z, që është i barabart me x plus i y. Tere, për të kaluar, ose për të shprehur numrin kompleks në trajtë trigonometrike, ne numrin kompleks në trajtë trigonometrike do të mundohemi ta shprehim përmes dy elementeve. Ato dy elemente janë largesa e numrit kompleks prej origjinës së sistemit koordinativ dhe këndi që mbyll në fakt kohu pozitiv i boshtit OX me drejtën që bashkon numrin kompleks me origjinën e sistemit koordinativ. Atëherë, largesën prej origjinës deri tek numri z do ta shënojmë me r, kurse këndin që mbyll kjo drejtë, pak gjysmë drejtë, me kohën pozitiv të boshtit të x do ta shënojmë me fi. E dimë për shkak që sistemi koordinativ është këndrejt, atëherë katërkëndshi që e kemi është drejtëkëndsh. Gjithashtu edhe trekëndshi që na është formuar është trekëndsh këndrejt. Tërsi më herët e dim që gjatësia e kësaj katete do tjetë sa koordinata x dhe gjatësia e katetës tjetër do tjetë sa gjatësia, në fakt sa koordinata y. Atëherë, si që thamë, numrin në trajtë trigonometrike do të mundohemi ta
ta paraqesim përmes këtyre dy elementeve, r dhe fi. Përvrim që gjatësia, ose largesa prej os deri tek z-ja, paraqet gjatësinë e segmentit, më thonë gjatësinë e segmentit oz, e nëse na kujtohet, gjatësia e këti segmenti e kemi quajtur modul të numrit kompleks dhe e kemi njësuar si rën katrorit të x në katror plus y në katror, sepse e vrejm që ky segment paraqet hipotenuzën e trekëndshit këndrejt që na është formuar. Atëherë veç shprehëm gjatësinë r ose në këtë rast modulin e numrit kompleks përmes koordinatave x dhe y. Atëherë shohim si do të shprehim këndin fi përmes x-it dhe y-it që i dim. Atëherë ngjashëm ne dim përderisa jemi te trekëndshi këndrejt që raportet ndërmjet brinjve të trekëndshi këndrejt na japin funksionet trigonometrike. Dhe në këtë rast e dim që kosinus i këndit fi do tjeti barabart me x thyë për r, më thënë gjatësin e katetës ku shtrihet këndi thyë për gjatësin e hipotenuzës, dhe sinus i fis do tjeti barabart me y thyë për r. Atër nga këto dy relacionet e fundit, shohim që x është i barabart me r herë kosinus fi, dhe y është i barabart me r herë sinus fi. Të nëse shumëzoni me r këtë anë të barazimit edhe këtë anë të barazimit, atëherë do të merrni x e barabart me r herë kosinus fi edhe y e barabart me r herë sinus fi. Atëherë, këto që gjetëm për x dhe y i zavendësojmë në formën që e kemi të numrit kompleks. Në vend të x-it kemi r herë kosinus fi, plus në vend të y-it kemi i herë r sinus fi. Nëse nxjerrim të përbashkët një r që e kemi të njëjtë në të dy rastet, do të marrim r herë kosinus fi plus i sinus fi. Kjo quhet trajta trigonometrike e numrit kompleks. Numri r quhet modul i numrit kompleks, kurse fi quhet argumenti i numrit kompleks. Kur i dim dy trajta, në këtë rast, më thonë, kur dim dy trajta të numrit kompleks, gjithmonë na paraqitet nevoja e kalimit nga njëra trajt në tjetërën trajt. Spari do të shohim relacionet që japin kalimin nga trajta algebrike në trigonometrike. Do të thonë nga trajta algebrike, kur e dim trajtën algebrike të numrit, si kalojmë në trajt trigonometrike të numrit. Atëherë, kur dim trajtën algebrike, do të thotë dim këtë trajtë numrit, të ndim koordinatën x dhe y, ose pjesën reale x dhe pjesën reale y, të repam ma herët që moduli i numrit kompleks, dhe më thonë r që na paraqitet të trajta trigonometrike, ishte barabart me rënjën katrore të x në katror plus y në katror. Të është në mbetet të gjejmë argumentin fi. Atëherë nga relacionet që patëm ma herët, që x është i barabart me r herë kosinus fi dhe y është i barabart me r herë sinus fi, nëse pjestojmë këto dy relacione, do të marrim që y thyë për x është i barabart me r herë sinus fi thyë për r herë kosinus fi, përderisa rët janë të njëjta i thjeshtojmë, mbetet sinus fi kosinus fi. Prej këto e dim sinus fi thyë për kosinus fi është tangent fi. Tër, pra, tangent i argumentit qenka i barabart me pjesën imaginare thyë për pjesën reale. E vetëm argumenti është i barabart me arkus tangent, ose si që kini jo në kalkulator, tangent minus ne e y thyë për x. Të më thonë, kjo është relacionit që në jep lidhjen në mes të argumentit dhe
pjesës reale dhe imaginare që i dim të numrit në trajt algebrike. Mirë, po do ta shohim me kohë që ky do të jetë relacioni që më shumë do ta përdorim. Si kalojmë nga trajta trigonometrike tash në trajt algebrike. Atëherë, nëse numrin e kemi dhënë në trajt trigonometrike, do të thotë numri do të jetë numri kompleks z e barabartë me r herë kosinus fi plus i sinus fi. Nëse shumëzojmë me r, kemi r herë kosinus fi plus i sinus fi. Neve na kujtohet që kur kemi mësuar trajtën algebrike të numrit kompleks, kemi thënë numri kompleks përbëhet nga pjesa e vetë reale dhe pjesa e vetë imaginare. Falin që të kemi harru një rë. Atëherë, pjesa reale për neve në trajt trigonometrike kur e kemi numrin është r herë kosinus fi, kurset pjesa imaginare është r herë sinus fi. Atëherë, për neve që dëshirojmë të kalojmë në trajt trigonometrike, algebrike prej trajtës trigonometrike x plus i y, x i do tjetë r herë kosinus fi, kurse y i do tjetë r herë sinus fi. Pra se pjesa reale për neve këtu është r herë kosinus fi, kurse pjesa imaginare është r herë sinus fi. Do t'japim edhe për kufizimin e dy numrave kompleks, do më thonë kur dy numra kompleks janë të barabartë. Thot nëse kemi një numër kompleks, z1, që ka modulin r1, herë kosinus fi 1 plus i sinus fi 1, të më thëmë modulin e ka r1, kurse argumentin e ka fi 1, dhe kemi numërin tjetër kompleks që ka modulin r2, herë kosinus fi 2 plus i sinus fi 2, pe vrejmë argumentin këtu e kemi fi 2, atëherë numëri kompleks z1 do tjeti barabart me numërin kompleks z2, atëherë dhe vetëm atëherë kur këto dy numra i kanë modulet e barabarta dhe i kanë argumentet e barabarta. Do të thotë dy numra kompleks kur i kemi dhënë në trajt trigonometrike do të jenë barabart nëse kanë modulet barabarta dhe argumentet e barabarta. Shohim një shembull vazhdim të paraqitjes grafike të numrave kompleks të dhënë në trajt trigonometrike. Kemi numrin z e barabart me rënja katrore e numrit 2 herë kosinus pi të katërtat plus i sinus pi të katërtat. Tër nga numri kompleks që e kemi dhënë, identifikojmë që r është, dhe më thënë moduli është rënja katrore e dyshet dhe argumenti fi është pi të katërtat. Qëka nga të regojnë këto? Nga të regojnë që numri kompleks prej origjinës së sistemit koordinativ është larguar për rënjën katrore të dyshet, kurse gjende në krahun e këndit që me bushtin OX, me kohën pozitiv të bushtit OX, mbyllë mas, dhe më thonë është kënd me mas pi të, është kënd me mas pi të 4. Marim një sistemin koordinativ këndrejt në rrafsh. Atëherë, gjejmë, më letë, dhe më thonë, së pari gjejmë argumentin fi, që është pi të 4, dhe të thëtë shohim këndin që me bushtin koordinativ, me kohën pozitiv bushtit koordinativ mbyllë këndin me mas pi të 4, atëherë e dim që ky kënd, krahu i këti kënd, në fakt do tjetë simetralja e kuadrantit parë, se në kujtohet pi të 4 të ka qenë 45 shkallë, atëherë kjo është këndi pi të 4, kurse kemi argument, në fakt modulin kemi rënja katrore e dyshit, kjo na tregon që numri prej origjinës së sistemit koordinativ është i larguar për rënjen katrore të dyshit. Tash ne dim rën, na duhet në fakt dim sa e kemi për të paraqitur në bushtin në sistemin koordinativ këndrejt, na duhet të dim sa e kemi x-in dhe sa e kemi y-in. Mundemi në mënyra të ndryshme, po e gjejmë x-in dhe y-in përmes relacioneve që thamë më herët. Thamë x është i barabart me r herë kosinus fi,
Atëherë r-ja për neve është rënja katrore e dyshit, kosinus fi, kosinus pi të katërta, të dimë është rënja katrore e dyshit 2 për 2. Kur shumëzojmë, do të kemi 2 thyë për 2 e barabart me 1. Ngjashëm koordinata y do të jetë e barabart me r herë sinus fi. R-ja prap për neve pra moduli është rënja katrore e numrit 2 herë sinus fi. Fi ne kemi pi të katërta që është prap rënja katrore e dyshit 2 për 2. Kjo krejt është e barabart me 1. Atëherë koordinatën x e pas kemi 1 edhe y e pas kemi 1. Nëse marrim që këtu kemi kjo është njësia për neve. Atëherë me të njëjtën njësi edhe në bushtin horizontal. Këtu dikon. Në bushtin vertikal, më falni. Po këtu do të kemi numrin Z që ishte i dhënë në formë trigonometrike, rënja katrore e dyshit herë kosinus pi të katërtat plus i sinus pi të katërtat. Vazhdem shohim disa shembuj të kalimit nga trajta trigonometrike në algebrike dhe anasjelltas. Shënojmë shembull. Kemi numrin kompleks z e barabart me 1 minus i dhe kemi numrin kompleks z e barabart me minus rënja katrore 3-shit plus i. Tërpëvrim që të dy numrat që i kemi dhënë janë numra kompleks në trajt algebrike, atër ne prej trajtës algebrike do të kalujmë në trajt trigonometrike. Kemi z barabart me 1 minus i. Atër për të kaluar në trajt trigonometrike, ne do të njësojmë së pari modulin ose rën. E modulin a kujtohet ishte x në katror plus y në katror. Atër prej trajtës algebrike të numrit kompleks, e vrejmë sa kemi, sa është x për neve, për vrejmë që pjesa reale për neve është 1, kurse pjesa imaginare ose y-i është minus 1, se kemi minus i, do më thonë kemi minus 1 i. Atëherë, zëvendësojmë vlerat e x-it dhe të y-it në formulë, edhe marim që moduli është i barabart me rënjën katrore të numrit 2. Atër në mbetet edhe njësojmë argumentin. Në fitohet relacioni për njësimin e argumentit të numrit kompleks ishte tangent fi i barabart me koordinata y thyë për koordinatën. Fakt, vlera y thyë për vlerën x, atër vlera y për neve është minus 1 dhe vlera x është 1. Ne mundem e mi pjestu këto dy vlera dhe marrem që tangent fi është e barabart me minus 1, por neve na kujtohet që funksioni tangent është funksion periodik me period pi, kështu që për dy kuadrante të ndryshme, vlerat e tangentit janë të njëjta. Na kujtohet që kuadrantin e parë edhe në kuadrantin e tretë janë dy këndet të ndryshme që kanë të njëjtën vlerë të funksionit tangent, edhe në kuadrantin e dytë edhe në të katërt në gjashëm kemi këndet të ndryshme, po me të njëjtën vlerë të funksionit tangent. Atëherë, çka duhet të kemi, si do të identifikojmë se në cilin kuadrant e kemi këndin, për derisa për vrim që tangenti është negativ, atëherë për kuptojmë që këndi do të jetë ose në kuadrantin e dytë, ose në kuadrantin e katërt, atëherë munden e të vizatoni vica për ilustrim një sistem koordinativ, edhe vrejnë që y për juve është minus 1, dhe në është minus 1, kurse x është 1, kjo ju të regon që numrin kompleks që e kemi dhënë gjendet në kuadrantin e 4. Shtu që këndi që po e kërkani ju është këndë në kuadrantin e 4. Këtu kemi vlerën minus 1, dhe më thënë tangent fi është minus 1, atëherë këndi që gjendet në kuadrantin e 4 dhe tangentin e ka minus 1 është këndi 7 pi të 4 tatë ose minus pi të 4 tatë, cilën do vlerë mundemi me përdorë. Tërë përderi sa veç kemi gjithë rën edhe kemi gjithë fin, numrin kompleks e shkruajmë në trajt trigonometrike dhe do tjeti barabartme rënja katrore numri 2 herë
kosinus, marim këndin minus pi të katërtat, plus shënojmë 2 kë pi, duke ditur që funksioni kosinus është funksion trigonometrik periodik me period 2 pi, gjashëm kemi i here sinus minus pi të katërtat plus 2 kë pi. Shohim numrin tjetër trigonometrik që kemi dhënë, kemi minus rënja katrore e treshit plus i. Procedura do tjetë njëjtë, si kur në shambullin në A, caktojmë pjesën reale, e kemi minus rënja katrore e treshit, dhe caktojmë pjesën imaginare që e kemi vetëm një. Atëherë R, ose moduli për neve, që i pët me formulën x në katrore plus y në katrore, do tjetë i barabart me minus rënja katrore numrit 3 në katrore plus 1 në katrore. Kun grisim katror dhe mbledhim, do të marrim rënja katrore e numrit 4, krejt kjo është e barabart me 2. Në mbetet njësojmë edhe argumentin e numrit kompleks dhen, atëherë argumentis është e barabart, e tangent fi është tangent i argumentit, do të është ypsilon thy për x, kjo është e barabart me 1 thy për minus rënja 3, që kur racionalizojmë do të kemi minus rënja 3 thy për 3. Prap, në paracitet dilema, nëse këndin e kemi në kuadrantin e dytë apo në kuadrantin e katërt, atëherë duke i parë vlerat e pjesës reale dhe imaginare, nëse prap ilustrojmë, ose në fakt shohemi këto koordinata në sistem koordinativ, vrejmë se ku gjendet, në cilin kuadrant gjendet numre një, ypsiloni është 1, dhe më thënë është pozitiv, x është minus rënja katrore e treshit, këtu dikon, atër për vrejmë që numrin kompleks të dhenë e pas kemi në kuadrantin e dytë, atërë, në kujtohet që tangenti i këndit 5 pi të 6, ato se 150 shkoll, është minus rënja 3 thy për 3. Thënë fi është për neve 5 pi të 6, ato ose 150 shkoll. Atëherë për mes rës edhe për mes këndit fi, ne shënojmë formën trigonometrike të numrit kompleks që dhamë më herë. Thënë z është e barabart me 2 herë kosinus 5 pi të 6 plus 2 kë pi plus i herë sinus 5 pi të 6 plus 2 kë pi. Thënë kjo është trajta trigonometrike e numrit minus rënja katrore e treshit plus minus rënja katrore e treshit plus i. Shkojmë në rastin e tretë në nësë, kemi numrin z e barabart me rënja katrore e dyshit herë kosinus 5 pi të 4 plus sinus 5 pi të 4. Atër përvrejmë që këtë numër kompleks e kemi dhënë në trajt trigonometrike, atër prej neve pritet që të kalojmë në trajt algebrike. Atërë dim relacionet që ishin për të kaluar në trajtën algebrike, tham x është i barabart me r herë kosinus fi, edhe y është i barabart me r herë sinus fi. Atëherë përvrejmë prej këtu që r për neve është rënja katrore e dyshit dhe argumenti është 5 pi të 4. Atëherë kemi rënja katrore e dyshit herë kosinus i 5 pi të 4. Kjo është i barabart me rënjën katrore të dyshit herë minus rënja katrore e dyshit thy për 2, krejt kjo na jep minus 1, vetim 5 pi të 4 atë është kënë në kuadrantin e 3, kuadrantin e 3 edhe sinusi edhe kosinusi në fakt janë marrin vlera negative, kemi rënja katrore e dyshit herë minus prap rënja katrore e dyshit thy për 2, kur shumëzojmë edhe të thjeshtojmë, marrin minus 1. Tërë trajta algebrike e numrit kompleks z, qenka minus 1 minus i. Ka të soj përket trajtës trigonometriket numrave kompleks dhe kalimit nga njëra trajt në trajtën tjetër.